Përshëndetje people. Këtu jam me nanën. Që kena bo, çka kena me bo sot? Te Mario Lifestyle kena me bo me nanën. Gurabije kena me bo. Ama nana, çka? Gurabije tradicionale. Kena me bo gurabije tradicionale. Ama nana s'po do me dalë në kamerë. Po unë kom me qitë ashtu kështu në kamerë nanën. Tash, kena me shku veç mas hap mas hapi. Sa ta pregaditim brumin? Kena me lëshu furrën. Këtu fillojmë me dy vezë. Vjen zani më vonë ish mos u shqetësoni. Në tre gotë sheqer, tre gota çaj sheqer, domethënë. Tash e përzim që me u shkri sheqeri bashkë me vonë. Këtu thot që me u përzi sheqeri me vonë, që me u shkri mirë sheqeri. Këtu thamë pare Luna në video, nuk shkon se lojna domethënë pare video Luna. Këtu s'po di çka kom thënë, as kom kesh veç nuk e di se kom idenë çka kom thënë. Tash jena tu vazhdu. Në s'po edhe qaq mirë. Ama jam tu i nimu dhe i di ku me pa. Shtem një gotë kos. Mami thash ma sjell mami ti gotë kos tash të mu tha goja. Me kos blemë. Mmm. Pse nuk bësh me kos të blem? Nuk kom pëlqen. Shije me ka ndryshe kosi i shpis. E ku pe merr ti kosin e shpis? Vetë e bëj. E blej qumshtin. Për ndryshe qumshtin e kafshës ma bin në shtëpi. E bëj kos. Tash. Një gotë e gjys. Çajt. Vaj. Vazim pak. Shtojmë një pankinë sheqer. Duhur për pyetje, unë këto njerë gjysën e shtoj edhe gjysën mandej tek milli. Pse? Ashtu. Pasi kemi përzi krejt. Tash. Tash millin. Milli, unë ja qes millin me masat e mia, deri sa të merr një masë të butë. Për shembull kjo pjesa e veshit e butë, atëherë as krejt e lak, as krejt e butë. Me ku e ke mësu ti këtë, për shembull këtë recept apo këtë pjesën e gurabjes që duhet me bo si e veshit? Prej nënave tona e gjysheve tona. Mm. Mama, kjo është një ëmbëlsirë tradicionale. Po gjithë e din këtu te na. Që edhe Luna është Gati se çdo shtëpi e bën. Në ma shumë Amari s'po cook, po nana po cook. po po i, po i jap um, suport emocional bashkë me Luna. Luna është Unë shtoj. Plunin një pjekës. Nëse e pëlqejnë shikuesit këtë video, na vjen ai ëmbëlsinë tjetër tradicionale. Më vjen, çka po don. Nëse keni ndonjë kush më shkruani në koment edhe i thëm nanës. Edhe a e bën? Po si jemi njerëz që edhe ham qaq ëmbëlsira ajo. Po, edhe ajo po. Ama Rrallë e për mall ama pse jo mos me provu? me çaj. Në dorë ma së A i ke la durt? Sa e di unë që tre muj s'i kom la hiq. Kush po pregadit gjellë? Kush pi bon punë të shpisë? Tanë ditën ujë, dur s'po i Luna. ujë. Luna mi bën. Tash kanë gjesh nana brumin, ja brumi. Masa brumi, që? U but. Që? Për herë të parë, ku e keni këtë recetë? Ku e ki pa, po? Prej gjyshës, prej nanës. Që ja emrin një gurabie tradicionale. Po ka për shembull naj naj apo naj naj mënyrë tjetër me bo këtë gurabien apo me shtu naj sen ekstra apo me hek naj sen apo me shtu naj sen. Mundesh. Çka si për shembull? Për shembull unë e bëj edhe një mënyrë tjetër, mrenda i qes mjaltë edhe i msheli. Mundesh me qitë reçel mrenda, çfarëdo lloj reçeli që kemi. Mrenda gurabies. Po. Çokolladat ato që janë për gurabie, edhe me çokollada i bëj. Mm -hmm. Në që të një të drejtë. Okej. Okay. A do më të vogla, të mesme, të mëdha, shumë. Të mesme. Në format e një. A ki naj taktik për shembull që a din masi t'i bon, masi t'i pjek këto gurabijet që me me met tash për shembull një kohë të gatë, a din e freskët me nejt, ma taze me nejt. Çka po të një kohë gati? Po për shembull ki kanë dalë shumë gurabije tash të mesme këtë Një ditë, dy, sot e nesër, dy ditë, ma shumë s'ke nevojë. E qysh me nejt për shembull për dy ditë ma fresk, që mundesh me hangër njëjtë me si a din. I mbështjell Me çka? me një pecet, mundesh me një kese me shti me pecet. Ka qef, da dikush ka ma qef ma të forta, unë për shembull kam qef të fort me qenë butë s'e du shumë. Më zbutë. Ata e ki po, ama qysh për shembull në vendet jashtë apo në një vend, gurabijet i kanë qef ma të buta. Simbas dëshirës. A din që për shembull që po i thonë cookies. Gjithkush simbas dëshirës vet bre. Okej. Qysh don, ma fort, ma but. Që don ma fort e len anash, e mblon veç me një mbulesë, që don ma but, i mbështjell. Me një qese me ujë. E me çka i kishe për shembull i kishe shoqëru me naj pije apo me naj sen tjetër ekstra? Tash dimnit, gurabija shkon me çaj. Hmm. Tash më varet të të na me çaj të rusit. Unë për veti jo çaj, ose për ndryshe çaj i zi. Unë nuk e preferoj, s'kam qef çaj të zi. E përveç çajit, a ka naj sen që shkon për shembull gurabija bashkë me të? Unë edhe me qumsht, kush e ka qef qumshtin. Mm -hmm. Tash dimnit qumsht nxehtë. Varet krejt prej shijes, çka qef njeri. E që i përmende ti për shembull me këto marmalata. A e ke provu me në, me reçel, me reçel. A ke provu në, e cilën e ke provu, për shembull çfarë reçeli e ke provu? Ehm, Çfarë reçeli, për shembull shkon dredhzës, manafera. Cilat të ka pëlqy ty më shumë ti? Manaferave, unë, po tash më varet çfarë peme njeri ka qef. Unë për shembull e du manaferën shumë, edhe dredhzën. Prej këtyne dyjave. Edhe me mjaltë bëhet shumë mirë. Tash mjalta mrena nuk shkrihet për shembull ja me dal jashtë gurabijës apo Një parom të mirë. Për shembull, e mrena arrin e but për shembull mjalta? Me t'i bo edhe me mjaltë që do. Okej, okej, po dojna me po me mjaltë. Okej. Unë e po up në afër ti. Tash për shembull ty, para me po me bo për shembull disa herë kurabije tash i ti shti përmendsh këto kurabijet. E çka është për shembull një këshill që ja kishe dhënë për shembull këta që janë tu shiku, që janë tu i këqyr këtë video, çka është një këshill që ja kishe dhënë për shembull që janë tu bo, është tu provu për shembull hera e parë apo hera është hera e parë kësaj recetës që janë tu e provu. Çka është një këshill që e kishe dhënë? Këshilla, gjëja më kryesore është se këto janë krejt lehtë elementet me përzi, për shembull, krejt është te brumi. S'duhet me qenë as shumë i lëngshëm, as i ngurtë shumë, domethonë, i fort brumi. Duhet me qenë në këtë në gjendje, domethonë, butë gjithmonë. Domethonë që kjo gjendja e brumit apo konsistenca e brumit duhet me qenë qështu. As e butë, as e ngurtë. Shkruni. Tash, është e marrë mjaltën. Tregoja kamerës mjaltën. Origjinale. Apo një mike. A do të qelë? Vështirë është me gjetë mjaltë origjinal. Qila po ndihmon mama. Me mikrofonin? E kujt nuk punoj. Është e rëndë, kjo shumë është. Kjo është mjaltë e gështenjave. Do një një tre. Ose katër, ose tre. Një. I butë mirë dhe të mbytë. Tu i bo ka dy POV, kena qelë tash dy POV. Point of view. Pika të shikimit. Okay. A kështë mujtë për shembull, um, që tash e ishin e mjaltën, që është me qitë për shembull naj lloj, naj lajthi apo arë mrena, mm, apo me përzi. Shoh ka lidhje. Na morëm me bo tradicionale, po unë po tregoj që edhe Po opsione tjera, çfarë mundemi me shtu. Çka ki qef. Luna, Luna, jo, jo. Pa dal Luna në video të nuk ka. Sa jave që s'kom postu video, tash cooking për në kurabije, edhe ma interesant. Muj më shumë se ka aromë shumë të Mjalta e gështenja pak është aromë, pa ka aromën në sele. Qëto katër copa i bëmë të bëj shej. Mos të për... Qëto është i bëmë shej qëto me mjalë, do me thënë. E ka marrë një kapuç, fepsi. Ka lidhje. Na nuk jemi njerëz të kompleksuar. Exactly. 15 minuta përpara, 200 gradë, pjekjem 25. Tash kena me pjek 25, 25 minuta? 25 apo? Po shkret, kam shporet atë njajtë. Po. Ah. 20 deri 25 minuta, o ti djanë. Mm, nuk të pëlqen mjalta? Nuk e mbyll. Luna? Luna, që po ba? Ah, po jam e smut mas mjaltë. Unë se mjalka, mjaltë organike. S'ke faj. S'faj saj. Edhe është cooking, jena tu, jena tu pjek, like, pa provu sene nuk bën. Ne nuk e kemi provu as brumin, kështu që është një arritje. Çka më e keqja? Amar, Për na. shpendish vetëm. Është shumë mirë që mra me bo gurabi, që ku me hongër se s'u mra me bo hiç. Vetëm që mra me bo gurabi, e. Edhe i falenderojmë ju në këtë video. Falenderojmë nanën që na ka çu me bo video. Tash kena me prit 20 minuta me këqyr masi t'pjekët, me i provu, kena me i provu bashkë ne. Shihemi mas 20 minutave. A few moments later. Okej, gurabijet janë gati. Qëta shumë sa dulën prej furrës. Kështu që hala janë të nxehta. Kështu që kështu që. Gjeli. Që kemi me vështirë afrohet te kamera. Afrohet te kamera. Këtu, këtu, këtu. Kamerës tregoja. Mranda. Uf, fara aroma me sera. ha. Mmm. She, Ua. O, që pas kam jetë mrena. po mranda më jetë. S'do të me dalë për jashtë, qyre jashtë, s'ka dalë hiq. Mm, po dishti kësi sen. Nxehtë. Nuk ka ves. Është nxehtë. Oho. Mm, pa. Që më ndëllë që ala. Është pak. Videon e përfundoj qështu. Kurabijet i provum, ken fenomenal. Edhe s'besoj më që ka me bo video, me vazhdu videon, se veç u bon kurabijet i provum. Edhe janë perfect. 10 out of 10. Edhe mos harroni me bo like, subscribe. Edhe me shkruajt në koment um, çfarë amëlsine tjetër me provu apo çka tjetër me provu bashkë me nanën. Që doni me bë ma shumë video me nanën, mos harroni me bo like edhe subscribe. Sidomos me mjaltë provoni. Mos harroni edhe ju mi provu këto kurabijet. Me mjaltë diçka ekstrem. Bye bye. Mirupafshim.